Hai venit, e mos më gjeni. Dhe unë dhe këndimi jemi në vërtet shumë larg. Unë e kum pas profesor për dyshe Vlen Cekot Mahmut Ferati. Kushe të këtu që atë? Në qëra ma? I kum pas krejt 5 që vishte Mahmut, jo kum pas 4. 4? U qyqe. Ja bëjsha o përof, a vjen bre në emision të one, po që ma mbyllit 5 që s'ma mbyllit. E qëtash, se të bu. Po për ndryshe për një me kum lutë shumë herë me ardhë, për ndryshe kështë të thonë, për kejt juve që jeni në shpe, a pet që e 12 herë që për thëmë sot, i hypë një kjerit edhe hajtë një mon kastrat, që dikush atje ku ka të nabu fëtë. Kështë fisë. Se ke dikush të nabu një fëtë. Hajde, pse bre që ke qika nuk këtu dashtë mund naltë, kisha me ditë. Pse njështë nuk i pranojnë dhuratat. Kush po folë për dhurata, janë kras një që. Shumë nervës për ndokë. A je lodhë? La. Që shje? Mirë. Me shëndet mirë? Mirë fartë. Qepi, që shje te? Mirë. Që shje kje emre? Dile. Dile. E gëzafsh, a je në shkollë të muzikës a? Po. Bravo, që shpo të shkojnë? Mirë. Po, qepi, qëto e ki dile një dhuratë? 15 te, 15 gjyshe, po mënej 15 kastrati. Ciao, kaloni mirë. 15 djeli e mush. Ty be dhe kjo djeli e me arli e më para me. Bish me dalë qëto mi lutë. Qëto mu nalë, ha? Hajde ne. Tret joni. Edhe kastrati. Hajde ne. E mos më gjeni. S'foli. Oha. Oha, mija puna. Joni. Se edhe po nga kënan plus. Në që për shkjetë dhurata dhe të gnumile. A menon që din me kënua jo. A veç kënon kështu për hajgare. Dhurata dhe po të puri. Jo, nuk menaj, nuk menaj. Veç bëj shaka këshu, sepse unë dhe këndimi jemi në vërtet shumë largë. Unë e kum pas profesor për dyshe Vlen Cekot Mahmut Ferati. Kushe të këtu që atë? Në qëra ma? I kum pas krejt 5 që vishte Mahmut, jo kum pas 4. 4? U qyqe, pse? Sja ke mu shtyjtet. Mës... Dohem... Qartët edhe artë figurativ. Në artë figurativ dhe në muzike kum pas 4. Lidhje bre me artë nuk këm. Lidhje me artë. Pas ke po atë profesorin e fëqishës, zakon eshtë tolerant jo e profesorat e artit e të muzikës. Se ajo shkon bas talentit. Se bëshë një majhë me... Shumë evropian një nga konë. Profesori këto. Me albumin e fundit atë diska më shumë. Qatë, dhe që më nëmi atë kënaj kongë, se ti atë din kongët? Një me atë din kongë, edhe din me dritë zonin të nësuati. Ola, tëre, i thëjsha, ja bëjsha o përof, a vjen bre në emision të one, po që ma mbyllit 5 që s'ma mbyllit. E qëtash, se të bu. Po për ndryshe për një me kum lutë shumë herë me ardhë, po nuk e di pse, e shë shumë rallë një intervista, po unë bëj, qa me thonë, publikesht, thëmë që këmë e thyrë, ishala vjenë edhe ishala nuk më ka harru. Nuk përështë që ka harru, s'ma të shre, pas ke pasu, s'ma në mend t'y mesatar. Kujtestari klasës ma ka bua e në Facebook para dhe dite, shkullës më njërë, kërë në klasë. Pa, që shumë zonë. Sa interesant. Unë i kam, valla, i kam, kujtestarën e kam. Shumë e ka të vjetën edhe kjo qështje. Për ndryshë, unë e përshëndes mësusën tem edhe përshëndes dy kujdestaret e shkollës të mesme. Kujdestaren e shkollës fillore mëj me përshëndet, po këtu dyja të mesme si përshëndes më shumë. Mos u bo selektiv, o ti një. Farë krasime në mes të emisionit. Turbë. Edhe dhe me thunë qështë. Tu kundisht ajo të të këqyre filmorët. O, gjyna. E pëse i dajtini me? Se për dojnë, po jo jo ne, veç pak, këm shumë respekt për ato të shkollës filore, po ajo m'ka jep fizik, edhe për mu nuk ka qenë landa ime preferuar, gjatë nuk ka qenë probleme. Fizik jo, vizatim jo, muzik jo, që ata ka bëzë në lo. Ashtë ta i ka pëqy historia, geografia, edukata fizike ka qenë vëdej bëllet. Edukat fizike, se. E që kello vëlej bëllet, po vrejat. Zenerata të reja.